Në themelet e këtyre godinave, është morosur historia e një klubi sportiv. 75 vite më parë, nisi rrugtimi i klubit Partizani, një histori e lidhur fort me kompleksin afërsi të 21 dhjetorit. Interesat e njerëzve me pushtet shkatërruan kompleksin e parë modern në Shqipëri për të ngritur pallate shumëkatëshe me vlerë dhjetëra milionë euro. Të gjitha institucionet shtetërore u vunë në rresht, u dorëzuan përballë palishmërive dhe procedurave të dyshimta për tjetërsimin e pronës. Në këtë dokumentar, do të zbulojmë se si u bë pronar i kësaj pasurie me vlerë 150 milionë euro, Jamarbër Malltezi, dhëndrish Kryeministrit të vendit, Abi Berisha. Ishte viti 1945. Shqipëria sapo ishte çliruar. Në vend ishte instaluar regjimi komunist. Një erë e re po jetohej edhe në disiplinat sportive. Në kampionatin e parë të futbollit të vitit 1945, morën pjesë 2 divizionet të ushtrisë, të quajtura Ylli dhe Liria. Në 4 shkurt të vitit 46, nga këto divizione, u krijua skuadra e futbollit ushtria në varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes. Në 7 prill të vitit 1946, në një ndeshje miqësore me 17 nëntorin e Tiranës, skuadra ushtarake do të zbriste në fush me emrin Partizani. Një skuadër që do të bënte historinë e sportit shqiptar në dekadat pasardhëse. 16 erë kampion e vendit, 15 erë fituese e Kupës së Republikës, 3 Superkupa dhe një Kupë Ballkanike në vitin 1970. Në Kupën e Leipzigut të zuni vend e dytë, edhe në Hanoi po vend e dytë. Domethënë, ishin ekipe shumë të forta, Cdnaja, Çeshkaja Moskëse, Cdnaja Bullgarise, këto çekët ishin ekipe të forta, po në atë kohë kishin futbollistë shumë mirë si Koleskraja, Pan, Robert Jashari. Domethënë ishin papallopulli. Për hir të ekzistencës së babit në klub, unë që i vogël shkoja në klub që shikoja stërvitjet e Partizanit. Atëherë ishin emra në gjitha sportet. Ishte një klub model. Sigurisht që i kishte gjitha, një klub me parametra, mund të them, ndërkombëtar. Paralelisht me ekipin e futbollit, u krijua edhe klubi shumë sportësh Partizani. Shumë shpejt do të shndrojë skuadra më e suksesshme në disiplina të ndryshme. Klubi ka qenë baza e sportit në Shqipëri, nga të cilët vishin sportistë nga rrethët dhe aty kualifikoheshin dhe hapshin mbas marrimit të ushtrisë, shkoshin në rrethët e tyre. Ishte një qendër e madhe e sportit shqiptar. Klub kombëtar. Nëse flasim sot për privatizime, për sponsorizime, atë e sponsorizohet shteti. Dhe nuk ishte gjë e keqe për sportin, ta përmendë që ju i jep shteti, sepse ato sportistë shkoshin prapë tek vllaznia. Ishte nga klubet elitare të sporteve në Shqipëri, si në futboll, në basketboll, në volejboll, në ping-pong, në qitje, në mundje, në ngritje peshash. Historia e lavdishme e Partizanit është e lidhur ngushtë edhe me kompleksin e dikurshëm pranë 21 dhjetorit në kryeqytet. Ky do të jetë edhe fokusi i këtij dokumentari për një kompleks historik që sot jam shirë gjurmët nga babëzia e ndërtuesve me pushtet. Deri në vitin 1972, klubi ndërroi disa erë selin. Në fillimet e veta, u vendos në disa kazerma pranë shkollës së gjuhëve të huaja. Më pas, pranë postës qendrore e mandej në rrugën e Durrësit pranë ambasadës jugoslave.
Me interesim të Ministrisë Mbrojtjes, klubi Partizani, veçanërisht nga Ministri i Mbrojtjes Beqir Balluku dhe shefi i shtabit përgjithshëm Petrit Dumje, të cilët kanë qenë shumë dashamirës të sportit të ushtrisë, vendosën të ndërtonin të fushë aviacionit një kompleks të ri. Në vitet 70, klubi dominonte arenën sportive në vend. Tjetër sulmi Partizanit. Shpërblimi nga udhëheqja e kohës ishte ndërtimi një kompleksi modern në rrugën Frosina Plaku. Dikur, italianët e kishin shpronësuar trullin dhe kishin ndërtuar fushën e aviacionit. Në vitin 72 u ndërtua, jo, dhe hyni, sa e maj menun, lartë hypën to një kat aviatorët, ishte sukses shumë i madh, se gjitha e der palestra atje. Dhe gjitha to teknën e sportive aty. Klub modern, nuk e kishte njeri aty. Këta morën një specialist që është marrë me stadiumin që ma stafa zgjerimin e stadiumit, një fan Tërshana, ishe inxhinier që merresh me terrenet sportive dhe për ta maskuar të kishin frikë, domethënë se nga qeveria, sidomos nga kryeministri që ishte me Veçevu, që mirë vesh që po e bën si hotel për pilotët. U bëi kompleks modern me palestra, për gjitha sportet. Ishte diçka jashtëzakonshme. Ishte një klub modern i asaj për atë kohë që i kishte gjitha. Domethënë, kishte saun, kishte masazh, kishte palestrën, kishte gjimnastikën, kishte radioamatorizmin, kishte ciklizmin, kishte qitjen, kishte gjitha çfarë mund të ketë sporte në botë ai klubi kishte. Gjithë kujtimet e mia të sportit aty janë sepse aty e fillova. Dhe ishte një kompleks shumë i bukur, domethënë në atë kohë ekipi Partizanit kishte një ambient, si me thonë, fantastik të asaj kohë, edhe për vetë faktin se ishin të gjithë mbledhur, domethënë, të gjitha sportet. Ai kompleks do të ishte qendra gravitacionale e sukseseve të disa prej yjeve më të mëdhenj të sportit. Në 30 vitet si kujdestar i terreneve të Partizanit, Bajram Ferra ka pritur e përcjell shumë figura historike të sportit. Shumë fëmijë që nga ëndrrimtar u shndruan në yje. Unë ke Partizani kam punu gjithë jetën punëtor fushë, shkoqe me ekipin e Partizanit kam qenë punëtor. Partizani ka qenë një autori, ka qenë element klubi me pas 3 fusha. Unë nisën më kishe zanat bëtë për fushat, e bënjëjleve unë. Unë vetëm i mashe 3 fushat, i lakshë me ujë, me gjë. Çdo gjë i kam majton. Me rënien e sistemit komunist, legjenda e Partizanit po zbehej. Nga shumë njerëz, klubi etiketohej si skuadra e komunistëve për shkak të varësisë dhe krijimit nga ushtria. Mbas 90-s, Partizani si klub i që e mbështes të ushtria, fillon të sulmonin Goxha, ose edhe Dinamon që ishte klubi policisë, filluan prap të sulmonin, domethënë, me mendimin që jo klub komunist. Në 49 vjetorin e tij, ne na vjen një shkresë nga shteti. Ministria e Kulturës dhe e Sportit. Ku thohesh që Partizani duhet të ndërtojë emrin. Edhe përballonte që ne të krijoheshim, të bashkoheshim me Dajtin dhe të merrnim emrin Dajti. Bëm një shkresë Ministrisë Mbrojtjes të ndjerit Zhulali, i cili na ktheu përgjigjen që keni shumë të drejtë dhe mos e ndërtoni emrin. Më tepër se arsyet politike, sulmet ndaj klubit të Partizanit dukej se kishin të tjera prapaskena. Interesat që lidheshin me trullin. Klubi ndodhe në një prej zonave me perspektivën më të madhe të zhvillimit. Pushtetarve nuk ju interesonte shumë historia që ishte shkruar aty. Me vrullin që mori ndërtimi i apartamenteve ose ndërtime përgjithësi në Tiranë, çdo metër katror shumë i lakmuar natyrisht, dhe ajo ishte një sipërfaqe toke shumë e përshtatshme për tu përdorur për qëllime biznesi, natyrisht do të ishte i lakmuar. Partizani dhe Dinamo besoj se janë sulmuar shumë për punën e terrenit, me që kanë qenë edhe në pikat mira më fjalë Tiranës për të ndërtuar. Prisim momente që ta uzurponin. E morën, qëllimi i tyre ishte për të bërë pallate. Kanë bërë aty kompleks me 150 milionë euro, është ajo, shpenzimet janë bërë atje.
neve që jemi veteranë të sportit gjitha, nuk na bën zemra për të shkuar për ta parë atje, se domethënë e kemi kaluar jetën atje. Po ju s'kaloj asnjëherë, nuk kaloj dot, se duroj dot. Mjeshtri i madh i sportit, i statare, është pallur plot 27 rekordmen kombëtar në hedhje disku. Një pjesë të madhe të sukseseve ai ka përjetuar në terrenet e klubit pranë 21 dhjetorit. Historia e Tares dhe emrave të mëdhenj si Pano, Fagu, Sheu, Murati, Musta e shumë të tjerë lidhet me ato terrene sportive, ku sot janë ngritur 17 pallate nga kompania Home Plan. Një prej pronarëve kryesor, me 35% të aksioneve në kompleksin Magnet, është Jamarbër Malltezi, dhëndërish Kryeministrit Berisha. Pallatet nuk kanë lënë më asnjë gjurmë nga terrenet sportive. Ajo është ndruar në një prej lagjeve më të preferuara të Tiranës sot. Ne do t'ju tregojmë pasapi se si Malltezi duke shfrytzuar pushtetin e vjerit, zaptoi truallin në mënyrë abuzive. Ishte një nga momentet më të këqija, sepse unë ndjeja të paktën që po prishet shtëpia, sepse unë jam rritur në atë klub edhe ndjej si ishte shtëpia ime. Unë nuk më kaluar ne, edhe më dhimbset. Më kam kaluar në pallate, morën i prishën gjithë. Gjitha e fuj, gjitha e shtëpi, gjitha ishte gjithë dhoma të kishe qep të shemrena. Me krevat në televizor, me dhe gjemrena i kishte. Prishja e një kompleksi sportiv në Shqipëri, aq të rëndësishëm sa që ishte, është një lajm gjithmonë i keq. I çdo lloj kompleksi, por dhe mos i Partizanit, i cili dihet që ka qenë një shkollë e mirëfillt, një qendër e ekselence e sportit shqiptar për dekada. Në vitet 1995-99, familjet Begeja, Llagami, Ali Mehmeti, Vaqari dhe Sariaga sigurojnë disa vendime për kthimin e truallave të lirë nga Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronës. Çuditërisht, mes pretenduesve ishte edhe Jamarbër Malltezi, edhe pse nuk figuronte si aplikanti drejt për drejt në Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Ai ishte një prej trashëgimtarëve të familjes Begeja me një të 64-ën pjesë takuese, ose thënë ndryshe, pronari 144 metër katror truall. Përmes kësaj hapësire të papërfillshme, ai u fut në lojë. Ato ishin mrapashtesat, këto privatët, për ta denigruar kuptimin e kësaj pune, sepse neve na çun në 95 na çun ke rreth e Tiranës. Ka që erën në italian, ato filluan çik më shumë, se thanë që po privatizohet, do na japin këto, kupton? Familjet pretenduese kishin shkuar në gjykat për njojjen e pronës dhe çeljen e dëshmive të trashëgimisë. Pavarësisht përçapjeve, nuk ishin arritur do të merrnin fizikisht terrenin pasi ligji e pengonte. Në mbi 80 raste janë iniciuar procese për privatizim të komplekseve sportive, por pa sukses. Vite më vonë, për klubin Partizani do të ndiqeshin procedura të dyshimta. Ky është rasti vetëm se me thënë trotë, si thënë, kishe interesim personal nga ish Kryeministri e Presidenti Berisha. Se dhëndri i tij është një nga ata që ka pas, domethënë, interesim të jashtëzakonshëm nga gjithë qeveria për të realizuar këtë. Në vitet 2000 ndaj Partizanit, u ndoq një strategji denigrimi për ta nxjerrë më pas lehtësisht në rrugë. Fillimisht, ishte konflikti që u stis me disa aksionerë italianë serioz që ishin në klub aso kohe. Pas largimit të tyre, sulmet nuk u ndalën, as kur në krye u vu biznesmeni Albert Gjani. Ai u përball me një betejë ligjore me Ministrinë e Mbrojtjes mbi pronësinë e stemës së Partizanit. Paralelisht, u zhvillua një tjetër betejë ligjore me aksionerin e asaj kohe, Paro Laçi. Mosmarrveshjet e zbritën Partizanin deri në kategorinë e tretë. Kuptohet, ja kështu fillon ajo, kupton? Filloi kjo kështu qëllimi që duke ra nga kategoria, duke denigruar këto format me lëvizje komplet klubit, ishte qëllimi që ato klubit kishe sa më pak cilësi sportive, që ai që kur të fillote problemi i kërkesës të plot për ta privatizuar ato, por në ardhmë mos ishte në atë nivelin që të çohej gjithë Shqipëria pastaj aty. Në nivelin e tifozërisë ka pasur sulme
politike në thonjza për ta dëmtuar Partizanin, po a mundet që të mendohet dhe kjo ose është aplikuar për t'i marrë terrenet, këtë nuk di ta them, por duke dëgjuar shumë histori për raste të tjera se si ka ndodhur, nuk përjashtohet. Emrat e mëdhenj të Partizanit ndihen zëmërthyer nga shkatërimi i klubit. Te ato terrene, Ledio Pano ruan kujtimet me babain e tij Panajotin, një prej emrave më të mëdhenj të Partizanit. Unë fillova i vogël, 9 vjeç në klubin Partizani, në ekipet zinxhir të klubit, deri në moshën 14 vjeçare, pastaj kalova te shkolla e mjeshtrisë. Mbas shkollës mjeshtrisë, mbas 4 vjetësh unë u ktheva tek ekipi i parë i Partizanit dhe kam kujtimet nga më të bukura, sepse vetë koha atëre ishte e tillë edhe si djali Panajotit. Po shumë kujtime kam, u shkrujtën gjithë kujtimet. Unë kam milituar në klub familjarisht, një djalë futbollist, një djalë basketbollist, një vëlla shahist, një vëlla mundës, kemi qenë familjarisht të klubi Partizani. Jetën e gjakun e gjithë aty më. Në dhimbset se unë kam qenë, domethënë, që fëmijë atje, edhe është gjë tjetër kur ti je aty, shikon lojtarët e ekipit parë, domethënë një pjesë e lojtarëve ishin lojtarët e ekipit kombëtar. Më dhimbset kompleksi që e kam lënë jetën atë. Kam punu gjithë ta. Vim të paguim parë të, paguim të mbjekit, që edhe kjo fushë e mirë, pa të ishim shfiton. Sot, ekipet zinxhir të klubit Partizani stërviten ku të munden. Diku në Hyrshek, në një fushë stërviten një pjesë e ekipeve zinxhir që kanë për trajner futbollistët e mëdhenj të dikurshëm të klubit. Deri më sot besoj se akoma vuajmë, sepse në një fushë nuk mund bësh më tepër se maksimumi 2 ekipe. Tu bëjnë 3-4 ekipe. Tash jemi të shpërndarë dhe nuk arrim dot të kontaktojmë njëri me tjetrin ose të shikojmë të gjitha ndeshjet. Në pjesën e dytë të dokumentarit, do të zbulojmë përmes dokumentave ekskluzive skemën korruptive se si u shkatërruan terrenet sportive në favor të dhëndrit të ish kryeministrit, që ndërtoi aty pallate me vlerë 150 milionë euro. Privatizimi i terreneve të klubit Partizani është një procedurë antiligjore që në gjenezë. Ish pronarëve ju është kthyer një trull për të cilin janë dëmshpërblyer një herë në vitin 1940, siç vërtetohet përmes dokumentave që Top Story disponon. Pas pushtimit, italianët ndërtuan aeroportin e Tiranës, pikërisht në atë trull. Përmes dekreteve të mbretit italian, Viktor Emanueli dhe mëkëmbësve të tij, u bë shpronësimi ndaj familjeve shqiptare që posedonin trull në fushën e Shëngjinit, siç quhej në atë kohë. Në dekretin e firmosur, në datë 9 nëntor të vitit 1940, kryeministri i kohës, Shefqet Vërlaci, ka urdhëruar kryerjen e pagesës ndaj familjeve pronare. Në planin e zgjerimit të aeroportit, mes pronarëve që prekeshin nga shpronësimi, rezultojnë Mahmud dhe Xhemal Begeja, paraardhësit e Jamarbër Malltezit. Në fletoren zyrtare të 15 majit të vitit 1942, sërish, emrat e familjes Begeja shfaqen krah personave të tjerë që shpronësoheshin. Në një dokument të firmosur në 12 maj të vitit 1994, ish drejtori i arkivës, Luan Malltezi, babai i Jamarbërit, informon bashkinë dhe gjykatën mbi statusin e trullit e fusha e aviacionit. Qartësisht, ai sqaron se janë disa dekrete që vërtetojnë shpronësimin dhe dëmshpërblimin e pronarëve. Pra, familjet pronare që dikur posedonin fushën e Shëngjinit, ku ngrit kompleksi Partizani, nuk mund të trajtoheshin më me ligjin e kthim kompensimit. Ata janë dëmshpërblyer një herë që në vitet 40. Pavarësisht ndryshimit të sistemit dhe rendit kushtetues, nuk mund të njihen sërish pronar, për sa kohë janë paguar për shpronësim. Ajo ka qenë tokë shtetërore, këtë e di Ministria e Mbrojtjes. Arshiva e Ministrisë Mbrojtjes e ka pas vetën. Dhe nga që i çoi dhe shkresën ai ministri për t'ia dhënë për pronarëve, kuptohet që ai ishte shteti i Allah atyre. Kështu që me shtetin ne ç'të të bëshim në kuptimin e asaj. Shumë shkresa, poshta për pjetë, s'përgjigjeshin.
Marë pa bëhet kështu e pa bëhet, është krim për sportin shqiptar. Italianët, kur e kanë marrë, e kanë paguar edhe e kanë blerë. Familjet Vërlaci janë sa nga ato familjet e pasura, e kanë blerë dhe ato dokumentet originale që të blerëve gjitha janë në Firenze. Aty janë ato depozituar gjitha. Italia fashiste, që kishte pushtuar Shqipërinë, për çdo projekt të ngjashëm, vepronte në të njëjtën mënyrë, duke dëm shpërblyer qytetarët. Referuar këtij dokumenti, të siguruar nga Top Story nga arkivat, në të njëjtën formë, është vepruar edhe me shpronësimin e trullit për aeroportin e Drenovës në Korçë. Në vitet 1995-99, familjet Begeja, Llagami, Ali Mehmeti, Vaqari dhe Saliaga morën në dorë vendimet e para pozitive nga Agjencia e Kthimit të Pronave. Por, ligji e ndalonte privatizimin e pronave që zotroheshin nga Ministria e Mbrojtjes. Pas vitit 2005, kur Sali Berisha erdhi në pushtet, nisi finalizimi i planit të mirë menduar prej vitesh. Fillimisht, nisën sulmet brenda klubit Partizani, që kishte varësi nga Ministria e Mbrojtjes. Nga vitin 95 deri në 2005, unë kam qenë drejtori i klubit Shumë Sports Partizanit. Dhe unë isha me shtetin, varesha direkt nga Ministria e Mbrojtjes. Në vitin 2005, që bu bën zgjedhjet dhe që fitoi Partia Demokratike, për të realizuar marrjen e klubit, unë më hoqën nga klubi, pa në mënyrë kështu shumë të dhunshme. Unë kisha në klub Partizani nga viti 58 deri në 2005, dhe më thënë afro rreth 50 vjetë. Disa muaj pas pastrimeve në klubin e Kuq, Jamarbër Malltezi shfaqet hapur në këtë aferë. Në fillim të vitit 2006, ai nënshkruan një sër prokurash përfaqësimi me 5 familjet që pretendonin pronën. Malltezi emërohet përfaqësues i përgjithshëm dhe merr në dorë gjithçka. Përmes këtyre prokurave, ai u dha një mesazh të qartë ministrave se kishin të bënin me dhëndrin e kryeministrit. Të paraqitet pranë çdo institucioni shtetëror apo shoqëri private, pranë çdo personi fizik apo juridik, pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme Tiranë, çdo zyre notariale, të marrë apo depozitoj çdo lloj dokumenti, kontratë shkëmbimi e të tjerë, pa përjashtuar të drejtën për të tërhequr pranë çdo zyre dokumentacion të nevojshëm për pronat që rezultojnë në emër të përfaqësuesve kudo që ato ndodhen. Plani i asaj që luaj ishte i qartë. Zona kishte një vlerë mjaft të madhe për vetë pozitën gjeografike ku ndodhej, shumë pranë qendrës së qytetit. Shumë djallëzore, shumë pa mendu vetëm për fitimin e tyre, vetëm për të marrë, për të prishur ato ambientet sportive, vetëm për të bërë pallate, për të fituar. Në fakt, qëllimi ishte i pastër edhe në prokurat e përfaqësimit. Familjet pretenduese i jepnin të drejtë Jamarbër Malltezit deri për negocimin e kontratave të shkëmbimit. Pra, kontrata me firmat e ndërtimit për ngritjen e kullave, siç edhe ndodhi më pas. Të negocioj me firma ndërtuese për të ndërtuar në pronat me emër të përfaqësuarve, duke përcaktuar përqindjen e ndërtimit që do të përfitohet nga këta të fundit, të nënshkruaj kontratën me anën e së cilës do të vërë në dispozicion të firmës ndërtuese si përfaqjen e trullit në pronësi të përfaqësuarve. Të gjithë këtë shërbim të vyer, sigurisht që Jamarbër Malltezi nuk e bënte falas. Ai kishte synime dhe ide të qarta mbi ato që donte të përfitonte. Fillimisht, ai futet në lojë me një kapital deri në 5% të pasurisë së paluajtshme që do të përfitonte si shpërblim. Shpërblimi i përfaqësuesit për të cilin personat e përfaqësuar kanë rënë dakord do të jetë një kapital prej 3 deri në 5% të pasurisë së tyre të paluajtshme për krijimin e një fondi rezervë për përballimin e shpenzimeve të emergjencës dhe të paparashikuara. Gjatë rrugës, Malltezi shndrohet në përfituesin kryesor, siç do të zbulohet vite më vonë. Por le t'i marrim gjërat me radhë. Pas vendimeve të viteve 95-99, 5 familjet pretenduese aplikojnë sërish në Agjencinë e Pronës. Veprimet e institucioneve dukeshin të koordinuara në favor të tyre. Në kohë rekord, brenda 6 ditësh, Komisioni i Kthimit të Pronave merr 4 vendime pozitive. Konkretisht, vendimet me numër 6 dhe 7 të datës 21 mars 2007
vendimi 8 i datës 23 mars dhe vendimi numër 9 i datës 26 mars 2007. Vendimi numër 6 i 21 marsit të vitit 2007 i përket kthimit të pronës për familjen Begeja, ku rezulton pjesëtar Jamarbër Malltezi. Firmosja e kthimit të pronës për familjen Begeja në vitin 2007 kishte si referencë një tjetër vendim të AKKP të 25 prillit të vitit 1996. Por, aty ka një problem. Prona rezulton e hipotekuar në regjistrin me numër 299, datë 11 prill 1935. Në fakt, siç vërtetuan përmes dokumentave, vitin 1940 është bërë shpronësimi familjeve për ndërtimin e aeroportit të Tiranës. Këto dokumente nuk janë administruar në dosjen e privatizimit të klubit Partizani. Dyshohet se ato janë zhdukur. Në arkiv ka qenë një drejtor i arkivës që djali i tij është një nga ata kryesorët aksionerët që ka marrë klubin Partizani. Pra, Jamarbër Malltezi ka përdorur dokumente të falsifikuara për përfitimin e pronës. Drejtuesit e kohës në Agjencinë e Pronave, në rastin më të mirë, kanë vepruar me sy mbyllur dhe në rastin më të keq, kanë shkelur ligjin me vetëdije pas presioneve. 4 vendime në favor të Malltezit dhe familjeve të tjera në vitin 2007 mbajnë firmën e drejtoreshës së agjencisë në atë kohë, Dhurata Hoxha. Hoxha mbahet mend për një padinë ndaj saj nga disa familje që u nxorën në rrugë në vitin 2013. Godina ku ata banonin, në rrugën Margarita Tutulani në Tiranë, ju kthye një personi që pretendonte se ishte pronar. Por familjet e dëmtuara e paditën Hoxhën për falsifikim dokumentash pasi përfituesi ishte pronar vetëm i një pjesë të pronës, siç u zbulua më pas. Me firmën e Hoxhës, ju kthye gjitha, duke nxjerrë në rrugë 13 familje. Por le të kthehemi te tema jon. Pavarësisht vendimeve pozitive ndaj pretenduesve, trualli i Partizanit kishte interes publik dhe nuk mund të kthehej. Në lojë vihet vetë Kryeministri Berisha. Në mbledhjen e qeverisë së datës 21 nëntor 2007, merret vendimi me numër 794 për kriteret e vlerësimit të pronës shtetërore që privatizohet apo transferohet dhe për procedurën e shitjes. Ky vendim vjen në harmoni të plot me aktet e tjera që favorizonin Malltezin. Ka qenë një ligj atëra që ambjentet sportive nuk privatizoheshin. Pa aty mëse me ndërhyrjen që e morën ta, që e morën, u ndrua ligji nga ambient sportiv, e kalojnë truall ndërtimi. E bën ata, i bën të gjitha si interesante. Në fakt, janë të paktën 213 prona të ushtrisë, për të cilat janë shfaqur pretendime nga ish-pronarët e para regjimit. Në asnjë rast, nuk është marrë vendim për kthimin e tyre, thuhet në padinë e depozituar në SPAK, precedenti krijuar po hetohet. Pas miratimit dhe vendimit të Këshillit të Ministrave me numër 794, që japë rrugë privatizimit, pa humbur kohë, ndërmerret një tjetër akt. Me shkresën që mban numri 9508, datë 18 dhjetor 2007, Ministri i Ekonomisë së kohës urdhëron ngritjen e Komisionit të Vlerësimit të objektit me qëllim privatizimi. Vlerësimi mban firmën e kontabilistëve Elvira Aliaj dhe Sali Preçi. Vlera totale për llogaritur është 720 milion lekë të reja ose 7.2 milion dollar. Pronashtrihet në një hapësirë totale prej 26.524 metra shkatror. 775 metra katror ishin në ndërtim. Trualli vlerësohet 7.1 milion dollar. Ndërtime civile dhe fusha 100.000 dollar. Aty përfshihen një hotel me 4 kate, dhomat e dusheve dhe garderobës së sportistëve, objekti 1 katësh i dhomave të zhveshjes, 3 fusha futbolli dhe rrethimi. Pra të gjitha këto asete janë vlerësuar për një shumë qesharake prej 100.000 dollarësh. Godina ishin me çdo perimetra, çfarë nuk ishte mrena. Çfarë nuk ishte mrena. Me mend, që ne mend atë kompleksi nuk e bëm më. Kompleksi ishte shumë i mirë. Shumë komplet, nuk e kishte as Dinamo, as një as Tirana që ka pas Partizani. Ishte një klub me të gjitha parametrat e një klubi ndërkombëtar. Ka qenë diçka e bukur, diçka e mbledhur për të gjithë, domethënë, edhe si më thon, ishte tamam era klub.
në të gjitha disiplinat. Sipërfaqja totale e ndërtimeve civile të kompleksit në të gjitha katet ishte 1613 metër katror. Nëse llogarisim koston minimale të ndërtimit, 40.000 lekë për metër katror, atëherë godinat kapin një vlerë prej 64.5 milion lekësh, të ndryshe rreth $600.000. Nëse llogarisim dhe 3 fushat e sportit, vlera shkon rreth $900.000. Pra, në nder më shumë se vlera që nxorën ekspertët e Ministrisë së Ekonomisë në atë kohë. Në raport, ata pranojnë mangësitë e vlerësimit. Theksojmë se nuk kemi kryer mbikëqyrje strukturale konstruktive të objekteve pjesë përbërëse të pronës shtetërore që vlerësohet dhe komentet tona kufizohen vetëm në ato të një inspektimi sipërfaqësor që mund të bënim. Ekspertët pranojnë se në raport nuk janë respektuar kriteret e VKM-s numër 794 datë 21 nëntor 2007, që përcakton se vlerësimi duhet bërë sipas vlerës reale të tregut. Kontabilistët Aliaj dhe Preçi justifikohen duke nënvizuar se kanë ndikur standardet europiane të vlerësimit dhe nuk kanë asnjë rast të ngjashëm krahasimor. Prona objekt vlerësimi është një pronë e cila haset rrallë në treg. Në të gjithë zonën përreth nuk ka vlera tregu krahasuese, pasi nuk ka asnjë objekt sportiv të jetë shitur në treg të lirë. Pra, indirekt pranohet edhe fakti se ky është kompleksi vetëm sportiv i shpronësuar nga disa dhjetëra të pretenduara nga ish pronar. Duket se kontabilistët kanë qenë koshient për ekspertimin e mangët që kanë kryer, duke kërkuar ruajtjen e konfidencialitetit. Ky raport vlerësimi është konfidencial, i përdorshëm vetëm nga ju, dhe qëllimi i përdorimit të tij është për t'ju ndihmuar në procedurat e shitjes së objektit. Ky raport mund të përdoret nga këshilltarë të tjerë profesionistë për t'ju ndihmuar lidhur me arritjen e qëllimit, por jo ndonjë person tjetër, as i tërë dhe as një pjesë e këtij raporti ose referencë ndaj tij. Nuk mund të përfshihet në ndonjë dokument të botuar, qarkore, artikull gazete apo emisionesh televizive, revistë, deklarat, dhe as nuk mund të botohet pa miratimin ton me shkrim për formën e kontekstit ku do të përdoret. Pra, vlerësuesit e Ministrisë së Ekonomisë i tremeshin botimit të këtij ekspertimi problematik. Një dokument i hartuar enkas dhe në shërbim të privatizimit të kompleksit për llogari të Jamarbër Malltezit, dhëndrit të kryeministrit të kohës. Privatizimi i terreneve të klubit Partizani lidhej me një plan të qartë, të mirë menduar prej kohësh për ta kthyer trullin në një kompleks të madh pallatesh. Për të shmangur çdo pengesë gjatë rrugës, Jamarbër Malltezi i bashkon të gjitha familjet pronare në një marrëveshje të nënshkruar në 29 shtator të vitit 2008. Dokumenti shpreh angazhimin e pjesëtarëve që në bashkëpunim të hyjnë në procesin e privatizimit. Shuma që do duhet të paguanin ishte papërfillshme në raport me vlerën reale të aseteve, siç argumentuam në pjesën e dytë e misionit. Referuar raportit të kontabilistëve, ish-pronarët do të paguanin 10.1 milion lek ose $100.000 për asete që vlenin rreth $900.000. Ata nuk do të paguanin asnjë lek për trullin që vlente plot $7.1 milion, pasi trajtoheshin në këtë privatizim si pronar, pavarësisht se në vitin 1940 paraardhësit e tyre ishin dëmshpërblyer për të njëjtën pronë. Privatët kanë qenë në kohën e tyre. Pronar, po, kjo ka qenë shtetëzues, thoshin që ka qenë fusha aviacionit e Tiranës, nga Lapraka deri në Vasil Shanta. Pas kryerjes së ekspertimit, Ministri i Financave Ridvan Bode, një prej njerëzve më të afërt të Abi Berishës, hedh një tjetër hap për t'i dorëzuar pronën Jamarbër Malltezit. Përmes dokumentit, që mban datën 26 janar 2009, Drejtoria e Administrimit dhe Shitjes së Pronave Publike, në varësinë e Ministrisë së Financave, lëshon autorizimin për kalim pronësie. Dokumenti mban firmën e drejtorit Urim Muja. Tashmë, topi kalon në anën e Ministrit të Mbrojtjes, Arben Imami. Në datë 15 tetor 2009, ai firmos një autorizim duke i deleguar generalit Xhemal Gjungshi kompetencën për shitjen e pronës. Në atë kohë, Gjungshi ishte komandant i komandës mbështetëse. Më pas ai do të shpërblej, duke u emëruar shefi i shtabit të përgjithshëm. Në vitin 2017, Gjungshi përfshihet në listat e kandidatëve të Partisë Demokratike, duke u zgjedhur deputet.
Pa humbur kohë, të nesërmen e prokurës që u firmos nga imami, Xhemal Gjungshi i dorëzon pronën Jamarbër Malltezit dhe përfaqësuesve të tjerë të familjeve. Akti i dorëzimit mban datën 16 tetor 2009. Këtu kemi një tjetër shkelje të rëndë. Prona është dorëzuar para se të nënshkruhet kontrata e shitjes. Duket se institucionet kanë vepruar me sy mbyllur nën presionin e dhëndërit të kryeministrit. Akti i shitjes mban datën 21 tetor 2009. Pra kontrata është firmosur një javë pasi dorëzimi pronës të Malltezi ishte bërë fakt. Vlera e kontratës ishte 10.109.000 lek. Në valutë u shlyen vetëm 2.021.800 lek. Biznesmeni dhe njerëz ndërtuesi Fatmir Bektashi del garant për shlyerjen e kësaj shume. Pjesa tjetër u mbulua me bono privatizimi. Në funksion të planit të shndrimit të fushave në kompleks pallate shumëkatëshe, më 19 maj të vitit 2008, themelohet kompania Home Plan. Aksioneri vetëm është Fatmir Bektashi, njëjti që doli garant për shlyerjen e parave për blerjen e terreneve të klubit përmes kompanisë tjetër të tij, Kontakt SHPK. Me këtë garanci u sigurojmë se nuk është nevoja t'i drejtoheni më parë blerësit për të realizuar pagesën sipas kërkesës suaj. Shuma në fjalë është lyer nga kompania Kontakt më 4 shkurt të vitit 2009. Ndërkohë, diferenca e mbetur prej 8.200.000 lekësh është lyer përmes bonove të privatizimit nga Xhimi Begeja, një tjetër person që më vonë do të shfaqej si aksioner në kompaninë ndërtuese të pallateve Home Plan me 25% të kuotave. Erdhi ky sportist ka qenë ky Xhimi Begeja, që ishte kryetari i pronarëve. Më kontaktoi me rregulla me mua aty. Unë do thot disa për klubin sa është i di Ministria e Mbrojtjes, nuk i di unë, e kupton. Unë di futbollin që është klub i Berçanit, ka president dhe për gjërat më të mëdhore do flasësh me presidentin. Sepse unë thjesht jam teknicien, kuptimin administrativ. Në fakt, pas kompanisë Home Plan, qëndronte vetë Jamarbër Malltezi. Top Story ka zbuluar se veprimtaria e kompanisë kontrolloi nga Malltezi përmes shtetases Joana Qeleshi. Në 28 maj të vitit 2008, Fatmir Bektashi ka firmosur këtë prokuror që jep të drejtë Qeleshit të drejtojë subjektin ndërtues Home Plan. Unë të gjitha aktet e zonjës Joana Qeleshi dhe ose të personave që lidhen me sa më sipër i konsideroj të vlefshëm, me vlerë të plot ligjore dhe të pakontestueshëm, sikur të kisha qenë veti pranishëm me anë të kësaj prokure, të artuar me vullnetin tim të lirë dhe të plot. Në kohën që është nënshkruar kjo prokur, Joana Qeleshi ka qenë e punësuar në zyrën ligjore të vajzës së Kryeministrit Berisha, Argita Malltezi, dhe ortakes së saj, Flutura Kola. Top Story ka siguruar një dokument të klasifikuar të prokurorisë që tregon transfertat për zyrën ligjore. Mes tyre, jepen të dhëna për pagesën e Joana Qeleshit, si e punësuar të paktën deri në tetor të vitit 2010. Pra Qeleshi paguaj nga familja Malltezi në kohën kur i besoi drejtimi i kompanisë Home Plan. Gjatë qeverisjes së djathtë, ajo u emërua si kryetare e gjykatës së Durrësit. Ndaj Qeleshit nisi një procedim disiplinor nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë për çështjen që lidhej me tjetërsimin e trojeve në gjirin e Lalzit. Bëj fjalë për truallin ku biznesmeni libanez Fadi Mitri kishte planifikuar ndërtimin e një resorti, por u përzu nga Shqipëria pasi u dhunua barbarisht. Qeleshi më pas u largua nga sistemi i drejtësisë me dorëheqje, pa ju nënshtruar procesit të vettingut. Por le të kthehemi tek tema jonë. Pasi u sigurua trualli, kompania Home Plan e kontrolluar nga Jamarbër Malltezi siguron lejen e ndërtimit në Bashkia e Tiranës për 17 kulla. Dokumenti firmosur nga kryebashkiaku i kohës, Lulzim Basha, mban datën 18 shtator 2013. 6 muaj pas bardhjes së lejes së ndërtimit, në 23 janar të vitit 2014, Jamarbër Malltezi shtohet aksioner me 35% në kompaninë ndërtuese Home Plan. Ishte periudha kur nisi ndërtimi i kompleksit dhe u shfaq hapur si pronar. Ai pagoi një shumë qesharake për aksionet prej 35.000 lekësh të reja. Kontrata e blerjes së aksioneve mban datën 23 janar 2014. Ndërkohë, ajo u depozitua në QKB vetëm në 27 dhjetor të vitit 2018. Pra pikërisht kur përfundoi ndërtimi i kompleksit të pallateve dhe fillon vjelja e parave nga shitjet. Malltezi
bleu për 35.000 lekë aksionet e një kompanie që sot zotron një kompleks pallatesh me vlerë 150 milionë euro. Kjo nuk ka asnjë logjikë ekonomike. Mbajtja e fshehtë e aksioneve që i zotron, qysh kur nisi ndërtimi i pallateve, e ka një shpjegim. E gjitha është bërë për të fshehur burimin e të ardhurave në këtë investim kolosal. Në fakt, Malltezi ishte njeriu që kontrollonte kompaninë, edhe pse zyrtarisht zotron vetëm 35% aksioneve. Ai ishte njeriu që udhëhoqi dhe arriti të privatizojë terrenet sportive, duke përfituar influencë te qeveria, e drejtuar nga viri i tij, Abi Berisha. Malltezi ishte njeriu që siguroi lejen e ndërtimit, e po ashtu ishte njeriu që orientonte veprimtarinë e kompanisë son plan përmes Joana Qeleshit fillimisht dhe si aksioner më pas. Në kompani, në të njëjtën ditë me Malltezin, u bë aksioner me 25% edhe Xhimi Begeja. Shuma ishte sërish qesharake, vetëm 25.000 lekë. Kujtojmë se dhe Jamarbër Malltezi u përfshi në këtë aferë si pasardhë dhe si familjes Begeja. Pra të gjitha faktet orientojnë qartëzi në një drejtim. Dhëndri ish Kryeministrit Berisha kontrollon kompaninë që ka ndërtuar pallate me vlerë 150 milionë euro. Një prej akuzave me të cilat dosja është referuar në SPAK është ajo e pastrimit të produkteve të veprimtarisë penale. Top Story i është drejtuar Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit të Kontrollit të Pasurive për të verifikuar nëse është deklaruar pronësia mbi pallatet nga Malltezi. Çuditërisht, ne janë vënë në dispozicion vetëm 4 deklarata, përkatësisht ato të viteve 2009, 2010, 2012 dhe 2013. Ndërkohë, koha kur Malltezi është shtuar si aksioner i kompleksit është janari vitit 2014. Nëse kërkon në qendrën kombëtare të biznesit për kompanitë e Jamarbër Malltezit, shohim se ai është pronar edhe i subjektit Magnetimo me adresë në rrugën Frosina Plaku, pikërisht në kompleksin me të njëjtin emër të ndërtuar nga Malltezi. Shoqëria Magnetimo është themeluar për administrimin e 17 pallateve. Pra dhëndri Berishës vjen nga banorët e kompleksit edhe paratë e mirëmbajtjes së hapësirave të jashtme, lulishteve, ambientet e përbashkëta, ashensorit e të tjerë. Me sa duket, ai ka marrë masat që kompleksi të jetë një minier parash për familjen, edhe pasi të ketë shitur apartamentet dhjetëra miliona euro. Përmes kompanisë Magnetimo, Jamarbër Malltezi është përfshirë në një tjetër investim. Në një hapësirë toke të mbetur në ish kompleksin Partizanit, sot që flasim, po ndërtohen 3 pallate të reja, me një vlerë investimi në total prej rreth 21 milion eurosh. Investitor me 50% të kësaj shume është Jamarbër Malltezi. Edhe në këtë rast, ai është fshehur pas biznesmenit Fatmir Bektashi. Ky i fundit, përmes kompanisë Kontakt, siguron lejen e ndërtimit në 27 shkurt të vitit 2020. Ashtu siç veproi për ndërtimin e 17 kullave të para, Malltezi doli në skenë pasi u sigurua leja e ndërtimit. Bektashi dhe Malltezi themelojnë kompaninë Kontakt and Magnetimo me qëllim të posaçëm ndërtimin e 3 kullave të reja dhe shitjen e ambienteve. Kompania Magnetimo e Malltezit posedon 50% të aksioneve në kompaninë e re. Në kontratën mes Bektashi dhe Malltezit, qartësisht saksohet se fitimet dhe humbjet ndahen 50 me 50%. Pra, Malltezi do të investojë gjysmën e investimit, që përkon me 10.5 milion euro, dhe do të përfitojë gjysmën e fitimit. Edhe në këtë rast, pyetja që ngrihet dhe kërkon hetime të thelluara nga SPAK është burimi i parave të investimit. Dhëndri ish Kryeministrit figuron pronar edhe i kompanisë tjetër, Magnet Gym and Fit. Në kompleks, Malltezi ka hapur një palestër. Ai zotron 60% të aksioneve, ndërsa pjesa tjetër ka pronar shtetasin Ervin Kalemi. Palestra ndodhet në katin e 2 të pallatit më luksoz të kompleksit. Shpeshherë, Malltezin e kemi parë të publikojë edhe video nga palestra private e familjes. Një ironi e fortë dhe tallje me ëndrat e qindra fëmijëve që ishin të lidhura me terrenet sportive që u shkatërruan nga Malltezi. Jo vetëm futbolli, unë them që ka humbur dhe sportet me dorë, sportet e tjera. Partizani ka qenë një klub që edhe pas 90-s, me çmbaj mend tonë, mbeti një klub me një numër të konsiderueshëm skuadrash në të gjitha llojet e sporteve. Është një humbje e madhe për sportin dhe për gjithë fëmijët edhe rinin shqiptare. Ajo humbje e atij ambienti të atij klubi.
Në këtë top story, ne zbuluam përmes dokumentave vjedhjen e terreneve të kompleksit. Zbulimi i pronarit fundor të pallateve dhe loja me aksionet janë përgjigja se Jamarbër Malltezi dirigjoi gjithë aferën e tjetërsimit të trullit. Ajo që mbetet për të parë nga spak, që sot ka dosje në dorë, është ndjekja e parave.